U zhduk nga rjetet sociale, moderatorja e njohur shqiptare i shpëton dy aksidenteve tragjike, prek me postimin dhe tregon dëmtimet fatale që ka pësuar. Familia ime për pak humbi të vetmën fëmijë. Moderatorja e njohur shqiptare Sara Gjordeni është rikthyer në rjetin social në Instagram për të treguar se brenda një kohe të shkurtër ka pësuar dy aksidente të rënda me makinë. Ajo tregon se aksidenti i dytë ka qenë më i rëndi dhe se një shtyllë holl i ka shpëtuar jetën. Pasi hapa Instagramin, po lexoj shumë lloj mendimesh se pse jam tërhequr, përfshi këtu edhe ndonjë bebë sërish, por jo, nuk jam shtatzan. Brenda pak kohësh kam pësuar dy aksidente të rënda me makinë. Asnjëri me makinën time dhe tek të dy kam qenë pasagjere. Aksidenti i dytë ka qenë kaq i rënd sa për familjen time, shtylla holl që mbajti makinën për të mos rënë në një gremin të vogël që shërbente si themel pallatesh, është bërë një vend i shenjtë. Sapo mora veten nga aksidenti i parë, ndodhi i dyti, ndaj mora pak kohë larg çdo rrëmuje të rrjeteve sociale për të qëndruar me familjen time, që për pak humbi të vetmin fëmijë dhe të vlerësoja jetën më tepër.